ma të mirin, gjithmonë me qëllimin ma të mirin që të bëjmë kërkesë. Pyetja është për shembull, jo, ti kur thush. Jo, vetëm një sekond. Tash jo, nuk është një sekond. Pasi që e bone pyetjen, kje konsideratën veç me dëgju përgjigjen. Gjithmonë me dëshirën që të nxisim të ofrohet edhe më shumë. Pra unë jam për atë që edhe nëse Kur po them unë jam shpenzu 400 milion euro, ti po thu është banale. Kur po them unë ama një projekt, ti s'po din. Jo, qysh po zhor nuk po din një projekt që e ka bo. Unë e di më shumë se sa që një projekt. A një ama një projekt? Unë nuk po du sonte sepse je tu e reduktu debatin. Rregull është problemi yti. Kjo është nuk është e sinqertë kur ti lyp je tu e reduktu debatin. Edhe unë nuk bëj debat për projekte edhe për buxhet veç shkel e shko. Hajde vetëm që tash ti Roma. Po ti as unë ekonomista nuk jem për me bo debat. Po na as ti as unë ekonomista nuk jem. Jo, nuk jam për me bo shkel e shko, jam për me bazu fakte. Shkel e shko është kur ti e quan banal një qëndrim që është fakt e dëshmi që janë pare që ndodhin. Po se 430.000 njerëz nuk mund të mashtrohen. 400 milionë, janë mashtru. 430.000 njerëz nuk mashtrohen me 100 euro. Jo, 430.000 s'janë mashtru, po janë mashtru 200.000. Kjo nuk ka bazë. Ti e din sondazhin sa ka pas PDK-ja natën e zgjedhjeve. Nëse ty s'ka ndalë analizat se do të Lëvizja Vetëvendosje me 50%, është Ma s'pari unë s'jam analist, unë jam gazetar. Analizat, thash. Unë jo analiza nuk boj, unë e flas. Po si gazetar ti veç ke mujt me presupozu me bo analiza, s'ke mujt me pas fakte sa do të ketë. Analiza s'bën, jep opinion. Ti s'ke mujt me thonë si gazetar do t'i fitoj Lëvizja Vetëvendosje 40%, po ke dhonë një presupozim. E kom thonë 38.9, qa që ka pas. Tash mos më trego për gazetari. Po po tregoj se 200.000 vota, diasporës atë është problem tjetër. Momentin kur janë mashtru 430.000 njerëz, këtu është një problem i madh. Se 430.000 njerëz vota. Se ky e ka ditë, zoti Pozhari e ka ditë shumë mirë sa u kon sondazhi i Vetëvendosjes natën e zgjedhjeve. Ti mund. Ky e ka ditë që s'i ka kurrë 51%, as Vetëvendosja s'e ka ditë. Ti mund të thush ndokush që është si kategori sociale, Mund të ketë pas një qëndrim më të afërt në Lëvizjen Vetëvendosje. Popullata ndodhet në disa shtresa. Lëvizja Vetëvendosje nuk është me 2-3% më tepër. Përgjegjësi e kujna është që e lënë popullin 6 vjet 100 euro? Përgjegjësi e kujt është? Me 2-3%. Me 17 miliardë euro buxhet. Nuk është dallimi. Momentin kur në kaq shumicë e kanë votuar, ka fitu narracioni i Lëvizjes Vetëvendosje për atë bllokadë. Unë u pajtova me parafolësin, s'po tentoj me ta ndryshu, unë vetëm po tregoj që nuk mundesh me thonë, me fol ashtu për 430.000 njerëz banorë të këtij vendi. Florenti flet për 1 milion njerëz. Jo, nuk mundesh. Është e drejta jeme. Jo, veç mendimin tënd. E pse ti, pse drejta jote është mi mendimin tënd, edhe unë po të kundërshtoj, po ta kundërshtoj mendimin, shkaku që është debat. Unë pajtohna me parafolësit kur thanë se në atë betejë, shkaku se, jo, jo, në atë betejë, 9 mujore, sa zgjati, nuk kishim ne shumë debate se sa u investu, sa u zhvillu, ku janë ngecjet. S'kan dashtë ata me bo, ti ma s'pari s'ki dashtë me bo në debat. Don me ndëgju deri në fund. Po jo, jo, në debat jem tu bo. Shkaku se unë nuk po s'mundesh tash ti në secilin fjali me ndërhy. Jo, krejt se tash hinim debat na. Nuk pa, jo, debat rrimë gjithë natën, jo, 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 problem veç, a je i zoti se gjithë natën, deri sabah. Deri sabah. Sot jo, deri sabah, jo, jo, se Po, po. Jo, jo, ka më tjerë në studio, tre veta janë që duan të diskutojnë. Veç me argumente pa. Na s'kemi diskutu shumë për problemet sa kanë diskutu këta për akuza kundër akuza për bllokadën. Edhe tek opinioni, për që ato e diskutun edhe parafolësit, edhe unë e mora si të mirëqenë edhe s'deshta mu përsërit prap. Te opinioni u kriju bindja se duhet t'ja japim vullnetin dikuj që të kemi institucione. Më pas Le të mbetet në gjykimin e secilit, unë pajtohna edhe me atë që e tha Selami që nuk e ka meritu kjo parti këtë votëbesim veç me punë. Po nuk u kon edhe puna, edhe nuk u kon puna ashtu, ashtu qysh po mundohen me interpretu, sepse nuk do ta fitonin gjithë këtë votëbesim nëse s'do të kishin punu. Tema kryesore ka qenë veriu, e kemi diskutu gjerë e gjatë. Është kapitalizuar, po themi shumë kjo çështje e veriut. Po, do të thotë më pas kanë qenë shtesat, më pas kanë qenë përkrahjet e disa bizneseve, të nxënësve, të studentëve, investimet në shëndetësi. Studentëve ja ka premtu në shtator, ja u ka jep në janar paret. Jo, 17.000 studentë janë liru nga pagesat edhe nuk e paguajnë vitin. O, po zharë. Dakord, dakord, se mund ta bëjmë bilancin e të qeverisë dhe çfarë ka bërë dhe shumë. Prandaj po them, kur flasim për sektor caktuar, ne kur dush i marrim dhënat, ti je gazetar, i siguron. O, krejt, vallai kam çka më thonë. Edhe unë kam me kërku barabart me ty diçka më tepër, po mos thuj. Që mashtrohet populli jashtë se ne s'jemi mashtru Vallaj e ka mashtru, e bravo i koftë. E ka mashtru, se e ka mashtru, dakord. E ka mashtru, bravo i koftë, se e ka pas o livadh dhe opozitën shtrame për tokë. Jo, populli ka sy me pa, e pa, e pa. More e bojshin me shnet, që ku e ka? Për vazhdimin e kuvendit nesër sot. Unë po e kuptoj që ti ke thonë nuk bëhet mo kryeministër. Edhe si shbon po i ka ble votat, 400 milion i ka dhonë, i ka ble votat, se ti e din. Bënë fer, e ki pas sondazhin, sa e ka pas sondazhin, 38.9 e ka pas me votë rezidente. Qite, e ka Vetëvendosja në dalin, po ju si, nigon, ju s'kini guxim as me qitë cenën. Pse mërë me pas guxim, e s'kini pas guxim. Po na s'po guxim, po ta lëmë ty të qite. Unë e kom thonë dhe. Jo mërë e ka qitë, e kanë qitë të tjerë disa sondazhe. Pse po menon që partitë s'kanë sondazhe ti Shkodra? Jo, se di si kom po A se din, po se ti e lun toshën, ka erdhën me lujt toshën, kisha, unë nuk di. Në atë kuptimin, po flas... Qëre, qëre, ki kujdes, apo fol se po nxehesh kanë. Jo, jo, jo. Po s'm kanë nxehë, nuk më së gjuhë. Kujdes, kujdes, nuk jam nxehë. Po kryeministër, s'jam të nxehë, po mos ma luj, mos ma luj se unë e di që ti ki pas sondazhe. Si ti ke ditë edhe rezultatin.